Bashkia Shkodër është bërë përfituese një fondi prej 50 milionë lekësh të reja për ndriçimin rrogor, si një nga katër bashkitë pilot fituese të projektit financuar nga qeveria zvicerane. Përgjegjësi i ndriçimit në bashkinë Shkodër Altin Sali ka zbuluar detajet sa i takon rrugëve ku do ndërhyhet. Bashkia Shkodër është një nga katër bashkitë pilot përfituese të projektit bashkinë shfrytëzim inteligjent energjisë, financuar nga qeveria zvicerane nëpërmjet SECO-s, qeverisë shqiptare, Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë dhe Bashkisë Shkodër. Rreth 50 milionë lekë të reja po të veshë është fundi cilin përfiton Shkoda nëpërmjet këtij projekti që përfshin ndriçimin nëpërmjet teknologjisë LED të 11 rrugëve të qytetit. Brenda 8 muaj rrugës së qytetit do të kenë një pamje tjetër fal përdorimit të teknologjisë së re që do të përdoret. Ky projekt është në nisën me çasjen që ka bashkia për një qytet miqësor me mjedisin. Këto rrugë që do të bëhen me ndriçimin LED janë bulevardi Mehmet Pasha Plaku, bulevardi Zogu i Parë, rruga Daud Buriçi, rruga Studenti, rruga Bujar Bishanaku, rruga Wilson, rruga Adit Durham, rruga Gjoadullit, rruga Kulheqimi, rruga Marin Biçikemi dhe bulevardi Skënderbeu që është pjesa vazhdimit që shkënderit e ura trenit. Ja një metë rrugë në qendër të qytetit ku do përfshihet nga ky investim, i cili prit të përfundojë brenda 8 muajsh, ndriçimi aktual do zëvendësohet dhe do bëhet me ndriçim LED, ku përveç kursimit të energjisë elektrike është edhe një teknologji miqësore me mjedisin.